Flasim tutje për manifestën, në fakt festivalin që po pritet me shumë dashni në Prishtinë. Manifesta 14 Prishtina do të bëhet për herë të parë në rajonin e Ballkanit Perëndimor e do të zhvillohet në kryeqytetin e Kosovës, në zemrën e Kosovës, në Prishtinë. Prej 22 korriku deri më 30 tetor 2022, Bienalia Nomade Europiane vjen në Prishtinë me një program artistik 100 ditor me performanca, evente dhe punëtori në rreth 25 hapësira të ndryshme. Qytetit. Ministria e Kulturës, Rinisë dhe Sportit ka prezantuar ndërhyrjet artistike që do të mbahen në hapësira të ndryshme të Prishtinës. Në më pak se 10 ditë para hapjes së manifesta 14 Prishtina, ju prezantojmë me ndërhyrjet artistike që do të mbahen në hapësira të ndryshme të Prishtinës. Zbuloni më shumë mbi atë që do të ndodhë dhe na ndiqni ndërsa shpalosim programin e eventeve të ditëve të hapjes së shpejti. Kështu thuhet në njoftim. Prishtina do tjetë një qendër kulturore, absolutisht kulturore e gjithë rajonit me manifestën e ku pritet që të ketë shumë njerëz që do vinë ta vizitojnë, të shohin, të kënaqen në Prishtinë, rrjedhimisht do të qarkullojnë edhe të hyra të mira materiale nga gjithçfarë që do të ndodhë. Dhe kështu në këtë formë edhe gjallërohet qyteti në këto ditë nxehta të verës. Po vërtet, të gjithë njerëzit po e presin me fatmirësi manifestën dhe kam përshtypjen që do të jetë njëri prej festivaleve, njëri prej eventeve, njëri prej organizimeve të rëndësishme kulturore të kryeqytetit.